Sot përmbyllet zyrtarisht afati i aplikimeve për postin e drejtorit të ri të Byros Kombëtare të Hetimit, një nga strukturat më të rëndësishme të drejtësisë shqiptare, që operon në varësi të SPAK, referuar burimeve zyrtare dhe raportimeve mediatike. Deri më tani janë dorëzuar 4 kandidatura për këtë pozicion kyç në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në mesin e kandidatëve spikat emri i Gledis Nanos, ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, i njohur për profilin e tij operativ dhe përfshirje në çështje të ndjeshme të sigurisë kombëtare. Nano është konsideruar se një nga emrat me përvojë në hetim dhe menaxhimin e çështjeve komplekse, përfshir luftën kundër trafikut ndërkombëtar dhe reformën në polici gjatë viteve të fundit. Procesi për zgjedhjes së kreut të ri të BKH-s kalon në disa faza vlerësimi, përfshir testimi me shkrim, intervista profesionale dhe vlerësimi integriteti. Komisioni i ngritur pranë SPAK pritet që pas përfundimit të këtyre fazave, të paraqesë për shqyrtim në Këshillin e Lartë të Prokurorisë KLP emrin e kandidatit të përzgjedhur për t'u emëruar në krye të byros. Mandati i kreut të BKH-s është 5 vjeçar dhe ka rëndësi thelbësore në ruajtjen e autonomisë dhe efektivitetit të kësaj strukture hetimore. Aktualisht këtë post e mban zonja Aida Hajnaj, e cila ka drejtuar byron që prej krijimit të saj dhe do të vijojë detyrën deri më 31 gusht 2025, kur pritet të bëhet zyrtarisht ndërrimi i drejtimit. Komisioni i përzgjedhjes përbëhet nga kryeprokurori i SPAK Altin Dumani, si dhe nga prokurorët e njohur Arben Kraja dhe Behar Dibra, të cilët do të kenë në dorë vlerësimin dhe selektimin përfundimtar të drejtuesit të ardhshëm të BKH-s. Pritshmëritë janë të larta jo vetëm për profilin profesional të kreut të ri, por edhe për rolin e tij në forcimin e hetimeve kundër korrupsionit në nivele të larta dhe në ndërtimin e një strukture të pakompromentueshme hetimore.